A ka ndonjë domethënie në Islam se pse qeshin fëmijët e posaçërisë? Nuk është se ka ndonjë gjë sipas Islam në këtë temë. Thon njerëzit apo shohin me lajket, shohin me lejt e kujtojnë të tjerët. Nuk ka argument për këtë punë, por unë besoj se është diçka e natyrshme dhe normale. Edhe ata kanë botën e tyre, që qeshin.